Të nisësh një biznes nga zero dhe të përpiqesh ta rrisësh atë biznes çdo muaj është e vështirë. Dhe normalisht, jo çdo sipërmarrës është një specialist i rrjeteve sociale apo i shitjeve, ata mund të jenë vërtet të mirë në atë që bëjnë, në atë që shesin, kanë produkte të mira. Por, kur vjen puna për marketing, për të shitur, mund t'i mungojë njohuria, sepse nuk din të krijojnë një strategji kontenti për ndërtimin e brandit të tyre, markës së tyre, apo një strategji për rritjen e komunitetit të tyre dhe të krijojnë proceset e duhura të shitjes. Ju jeni këtu në kohën dhe momentin e duhur, sepse dëshironi të rrisni prezencën tuaj në rrjetet sociale si TikTok, Instagram të tjerë, dhe të krijoni një komunitet të vërtet organik rreth markës suaj. Ju doni të tërhiqni audiencën tuaj të targetuar dhe t'i konvertoni ata në klient, por keni vështirësi t'i konvertoni sepse ata nuk mund të shohin se si ju mund t'i ndihmoni ata. Ju doni të ktheni mesazhet që merrni, ato bisedat, ato relatat që krijoni në takime dhe shitje. Po sikur unë t'ju them, bashkë kemi krijuar një trajnim hap pas hapi të lehtë për të kuptuar, për t'ju udhëhequr në gjithçka që ju nevojitet për të filluar dhe rritur shikueshmërinë, followers dhe sigurisht të keni klient më shumë në biznesin tuaj. Eksperiencën që unë kam, mbi 15 vite duke patur eksperiencë në shitje, në marketing, në tregjet e mëdha të Amerikës, duke shitur në industri të mëdha, kur kam ndihmuar kompani të ndryshme nga tech, cyber security, IT dhe industri të ndryshme, jo vetëm të zgjerojnë në treg ose të rrisin audiencën e tyre, po të kenë më shumë shitje dhe të zgjerohen si edhe nga Shqipëria në SHBA. Kemi krijuar këtë trajnim ku ju do të merrni sekrete dhe strategji që kemi përdorur për të rritur jo vetëm shikime, pra jo vetëm atë të bëjmë video virale me qindra video që kemi bërë virale, po të ndërtojmë një biznes, një komunitet me anë të strategjive tona. Pra ka shumë guida dhe resurse bonuse që ju jep me falas me vlerën e 500 dollarëve dhe një muaj chat support në Telegram për të ndihmuar në rrugëtimin tuaj. Nëse ju do keni vështirësi në implementimin e këshillave gjatë trajnimit, ne do t'ju suportojmë për një muaj edhe mbasi të trajnimit të ketë mbaruar falas. Dua që të keni parasysh që vetëm bonuse, pra këto guida dhe resurse që do t'ju ndihmoj juve për të krijuar një content më të mirë, për të arritur biznesin në social media, e kanë vlerë mbi 500 dollar. Dhe di çfarë do thoni? Po marr si gjithë to chat support free, këto falas, pse? Sepse misioni im për këtë vit ka qenë që të ndihmoj mbi 5000 sipërmarrës shqiptar të rriten në tregje të mëdha, si Amerikës apo të Europës, të ndërtojnë një biznes nga zero, të arrisin atë biznes, që pse jo neve jo vetëm të shesim këto trajnim, po të krijojmë një komunitet të ngushtë, shumë të ngushtë, supporti, ku ne do ndajmë njohuri së bashku, do bashkëpunojmë me njëri tjetrin e shumë e shumë surpriza të tjera që do jenë vetëm për komunitetin që do blejnë këtë trajnim. Prandaj mos e humbisni ofertën e vitit, blini kursin më poshtë dhe mezi pres ju njoh në anën tjetër. Për gjitha detajet se çfarë do përfshihet në kurs, i keni të përshkruara më poshtë. Shifemi së shpejti.